Isha u rikthye në program. Shpresoj të jeni duke kaluar mirë, të keni nisur mbar ditën, të jeni të dystuar, të rehatuar mirë në divanet tuaj, të jeni duke gjerbur mbase kafen apo çajin tuaj edhe të na ndihni, sepse me thënë të drejtën, do të japim tani një tjetër propozim i cili, siç u thash në fillim, ka të bëjë me brumin, dhe ku ka brum, ne të gjithë na pëlqen. Nëse më përpara dham një propozim të ëmbël, tani kemi një propozim të kripur, një recetë e cila është e thjesht për të realizuar, mendoj unë. Shumë e thjesht. Tortellini me mish. Tortellini me mish. Tortellini me mish, por tortellini të bëra vet. Po, të bëra vet. Ky është sekreti, kjo është gjëja. Po. Atëherë, ta shpjegojmë Florencë. Për të bërë këto tortellini me mish. Apo të them përbërësit tuaj pastaj? Okej, e po mirë atë. Themi përbërësit që ti fiksoni mirë në memorien tuaj, ti shkruani aku diun dhe më njëherë pastaj Florencë ju shpjegon gjithçka. Shohim pa grafikën? E kam grafikën? Faleminderit. Tortellini të freskët me mish. Për të realizuar këtë recetë ju nevojitet për brumin 100 gram miell, një vezë e një krip. Domethënë pa krip. Dhe sigurisht ju duhet pastaj përmbushjen, një karrot, një qep, një deg selino, 100 gram mish i grirë, verë kuqe, një vezë dhe djathë kaçkavall. Do ja u përsëris prapë gjatë procesit të gatimit, por tani është fjala e Florencës. E dim që masa për të bërë një brum për tortellinin ose për të bërë një brum makarona është 100 gram miell dhe një kokër vezë. Unë kam zënë një brum me një kokër vezë edhe 100 gram miell që është këtu. Do zëvje një tjetër, ta shikoni si bëhet, është shumë e thjesht, edhe do t'i bashkoj të dy edhe do bëj tortellinit. Pastaj përmbushjet, kemi marr produktet që i pam në recetë, i kemi zjerë, mishin e kam zjerë më vete, pastaj kam vënë dhe zarzavatet për zi, do t'i kalojmë të gjitha në mikser, të bëjmë një tip brumë qoftesh, që do të mbushim këto tortellini dhe pasaj do t'i kalojmë në zjerje, në ujin, ku zjem mishin edhe zarzavatet. Kam një pytja, po. Sepse duket edhe shikuesit e panë që mishin nuk është i grirë. Jo. Se gjëja e parë që të shkonë në mendje, është që kur bëhet mbushje, mishin duhet jetë i grirë ose i imët, në këtë rast nuk është i grirë, është prerë në copa. Është coptuar për një arsye, sepse ne tortellini do t'i kalojmë në lëng dhe do t'i bëjmë si tip supe. Më kupton? Dhe mishin e kam zjerë dhe mishin duhet i coptuar se do kalojt dhe në mikser. Tani janë tortellini të ëmbla këto. Të kripë, më more. Kanë gjelë mundja të çoko kremi. Te çoko kremi që sëngre një lukë. Tortellini në lëng doja të thoja. Po, në lëng pra. Kishte lapsus super materiali cili mund t'i shkoj kolegve pa fund. Tortellini të ëmbël, ka tortellini, ekzistojnë tortellini të ëmbël? Se dim, po pse mos bëjmë? A ti pse udova se pash vetën në profil dhe më duke barku shumë i mirë me i madh. Ka ardhur momenti të kërkoj ndjes publike njerëz për barku tim më duket. Dhe prandaj tash o zot, edhe kam shkuar kam veshë dhe plus të barru. E, që tregon më shumë. Po ja, hajt më për diversitet. Atëherë edhim vezën këtu. Edhe përzijem asnjë gjë, ka pa krip aty dhe përzijem vezën i kam hedhur. Përzijem vezën me miellin, kaq, asgjë tjetër. Kjo është baza e brumit të makaronave. Po. Edhe po. Në fund fundit brumi i tortellinit ose më saktë tortellini makaronësh. Po. Kështu që po. Makaronësh, po. Ja, bëjmë brumin këtu. Edhe këtë po. Vetëm se keni kujdes, në qoftë se veza është e madhe, sigurisht duhet patjetër të shtoni pak miell që të lidhet brumi. Ose po tjetë e vogël, sigurisht do heqni miellin. Janë disa veprime që mësohen gjatë procesit gatimit, ose eksperiencës që kanë anvisat në shtëpi, ose të dhënave që mësojnë për kuzhinën. Okej. Ja, do t'a hedh këtu tani. Që t'a punoj? Po. Kjo është vetëm thjesht për t'u treguar procesin, a? Po. Unë them mos ta përdorim atë, vetëm thjesht i tregojmë, dhe pastaj përdorim këtë që i kemi gati tashmë, që ti e ke para përgatitur. Po. Brumi makaronave. Po. Që të kuptoni se sa e thjesht është për bërë makaronat, ë? Po. Që nëse dëshironi mund t'i bëni edhe vetë në shtëpi. Pa i bler fare. Është të argëtuese. Pastaj mbi të gjitha e kuptoni se me çfarë keni bërë. Po. Nëse makarona ka vërtet vezë apo ka ngjyrues. Dhe mund të ndodhë dhe kështu. Po, pa tjetër. Ja, kjo doli e tepërt.
s'ka gjë. Unë nuk do ta lidh atë. Okej. Sepse pastaj brumi bëhet shumë i fortë. Mhm. Edhe nuk e hapim dot me pec. Okej. Megjithatë unë them që ky është brumi ideal. Po, po. E sepse ai është edhe lëshuar. Po, është lëshuar, se duhet lënë të lëshohet pak. Po, pra. Ja, ky është brumi që duhet të pushoj. Edhe bëjmë 3-4 tortellini sa dalin aty. Në rregull? Po, moj. Jo se hodha syt këti nga... Jo, nuk është bërë akoma. Jo, nuk është bërë, se as aroma nuk i ka dal. Po, pëse s'është bërë? Po, mos e ke ullu shumë. Po, jo mi. Unë dhe u do të qojnë 200. Po, qoj. Qoj. Ka në i rëzikë nga shpërthej dhe kjo të rëjedi, jo? Jo, jo. Ja të kështë. Nga zhuri, okej. Tani. Tani. Të marim këtë brumin tonë këtu, këtë të pastrojmë pak. Dhe do, fillojmë procesin e hapjes. Po. Edhe po të rinim të punonim basë edhe kjo do mblidhesh, por nuk është nevoja. Nuk ka nevoja, ne kemi gati. Po, pra. Kjo vlen pra mbisa që janë duke në ndjekur, që mund të alënë, do më thonë tani. Jo, të shikonin që si zjetë brumi, thjeshtë bashkojnë mirë i me. Pa tjetër, pa tjetër. Po, po them që të lëshohet tani, se në fillim është pak i fort brumi i makaronës. Lirin e vetëm pak, jo shumë, që të lëshohet dhe pasaj të punoni. Se tani ka proces hapje me peci. Ose, ose, mund të keni makinerin. Se ka dhe makinerin. Ajo është shumë e mirë. Ajo është idealja, nëse keni makinerin, është idealja për të realizuar petët e makaronave, se ka dhe thikat të ndryshme në dinë, në të doni patë, bëni spagetti, e ku di unë, bëni tortellinje, bëni tagliatelle, gjëra. Gjëra të mira shumë. Se s'duam të në ngjisi. Pa. Dhe hapim. Tortellinit zakonisht nuk serviren shumë. Që do të thotë në masë. Po. Nëse keni të shkuar në për restorante, e sigur që do ju kënë servirur 3-4 tortellini. Po, po kaqë. Po kaqë duhet. Gjësë keni thënë, wow, u këputën. E kam thënë që kur kemi qënë në Itali, në Firenze, porositëm tortellini dhe nësodhë vetëm 3 copë. Aqë. 3 copë, Alban. Tam një qa është kjo? Bënte 20 euro pjata. 3 copë. Tortellini... Në Itali? Po, pra. Nuk është tortellini këtu? Mos të më në i vënd tani, se të mund të... Tani. Tortellini Tirone. Ta lëm petën këtu. Po. Dhe të vazhdojmë procesin tjetër, Alban. Që është? Më je pak atë që do të bluajmë mbushjen. Oke. Që ta bëjmë një mas të hedhi mishin për para. Hedhi mishin e grirë. Të coptuar. Mishin e coptuar. Se më vjen... Ska gjë, ska gjë. Vete t'ju t'i themi grirë. Edhe hedhim këto zarzavatet që... Kemi vënë këtu për të zjerë. Që kemi vënë? Qep shumë? Qep, selino dhe asë gjë tjetër. Edhe karotën. Të heqim mirë. Mos në ngellet aty. A i lëngu tani është lëngu ku do zjejnë tortellini. Okej, janë tortellini të lëngshme. Po. Kam parë, dhe nga tortellini, se dikush mund të duhe, të lëngshme. Ka. Dhe është një recet më vete kjo. Po, edhe është një recet që ka fituar... Që ka fituar? Ka fituar në një konkurs. Vetë vërtet? Po, këto tortellini. Ok. Tani unë po i bluaj. Po, bluaj. Mjafton, Alban, mjafton. Të është bërë? Po. Të është bërë? Ja. Po. Shqeni si duhet bërë? Ja, ta i qim të nëzirim në një tasë. Ja, vendose këtu, Alban, i dhe këtu. Pra, të lumë të rëbanë. Rezultati, jo mere dhe qikëta. Jo, po që gjitha i mishë. Po, edhe i mishë ishte shumë i mirë. Rezultati du tjetë kë. Po, mishë pa tjetër duhet jetë mishë vici, ja, edhe do nëzjerim një brumë si kë. Kë është një brumë shumë i mirë, është si brumë qoftësh. Tani. Po. Do të marim një formë. Formën mund të amerni si të dëshironi ju, unë kam zjedhë këtë formë këtu, edhe duaj që të nëzirë kotë se morëm dhe brumin tjetër, të nëzirim një 4 copë, mërë Alban.
Ku kemi brumin tjetër? Ja, e kam lënë aty unë. Po mirë, e bëjmë. E bëjmë dhe atë se. Po bëj 3 mirë. Se ai do pushon. Si atë ditë që keni ngrënë në Itali, ashtu e bëjmë edhe ne. 3 copë? 3 copë. Mirë, okay. Mos ta largojmë, mos ta largojmë këtë nga zjarri që ta kemi në temperaturë të vlimit. Kemi këtë copën që nxora unë tani këtu dhe do të hedhim mishin. Ja, këtu. Brumi nuk është i trash, ha? Jo, pati, i ho, po. Dhe do të vendosim pak djath, ka çka vallë, dhe do të mbyllim në këtë formë. Ha, do të bësh kështu? Po, do t'i bëj kështu, nuk do t'i bëj katrore, ta lak në qikanët me pak ujë, prandaj e kam marrë atë ujin aty, që të mbyllen. Tani, sekreti tortelinit dhe suksesi i tortelinit, me thënë të drejtën, është kur produktet nuk dalin nga brumi gjatë zjerjes. Pa tjetër. Ky është. Sekreti. Edhe ne tani këtë po bëjmë, që mos na dali asë një gjë të supa. Pa tjetër, po mund të ishte bërë, mund të kishe bërë më kolaj. Jo, do bëj dhe një formë tjetër. Jo, mund të kishe bërë më kolaj, mund të kishe bërë me dy petë. Po pra, do bëj atë po, atë të po them. Po po, atë po bëj dhe unë tani, do të bëj. Ja, kjo është një loj forme e tortelinit. Tortelini zemër, për shumë valinit. Atëre këtë, po, do të kaloj këtu, në tenxheren ku zjejmë. Tani të bëjmë këtë që tha Albani. Jo, unë thashti të gjë. Po pra, jo, pra do bashkojmë dy petë, atë po të them dhe unë, një minutë. Do të bëj dhe petën tjetër dhe do të kaloj si për kësajtë. Bëj edhe një tjetër. Po, po pra, jo, jo, nuk e heq. Bëj edhe tjetër. Po, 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 do ta nxjerr Alban. Do ja shikoj se ç'a do bëj. Alban. Po ç'ke erë ti se do ta bëj? Ç'ke erë? Ç'ke erë ti more Alban? Po sepse ke më kollaj ashtu. Po pra. E ke më kollaj nëse do i kishe bër, për shkakun se ka mënyra mënyra, sigurisht. Po di pra? Ja, ti thua kështu. Po i kishe bër dy peta, më i kishe mbushur gjithën dhe vetëm i kishe prerë dhe ikte ajo dhe ngjitej bashkë. I kishe më kollaj në atë forma. Ja, tani një minutë se do t'i ngjesh unë, s'ki me rak tani. Ure, unë me rak nuk kam fare, se ato shumë mira janë, thjesh për të të lecuar t'i punën. Edhe, kur them ty, edhe am visave që atë gërë ndjekur. Shiko, këto janë shumë impejative, duken këshu si kur janë thjeshta. Jo, jo, duan punë, kanë pak punë, edhe ato, sigurisht. Se kanë delikates, guzhine. Pa tjetër. Ja, ta bëjmë dhe një këshu tani. Po. Për të kuptuar kur janë zirë tortelinit, e merrni vesh kur ato gjatë zirës të dalin si përfaqe. Po. Është shumë e thjeshtë. Si? Si the? Do makinë. Si thot? Qa makinë qepse? A, për... Qërë thot, qërë thot? Do të makinë qepse për t'i qepur, pra. Mbidhe dhe njerë, brumin. Mbidhe dhe hape dhe njerë. Po, mirë, okay. Më mirë, dhe bëj edhe një tjetër, dhe ka që mjafto një edhe një tjetër. Me tre copa? Sa për të reguar mënyrën? Mos ta marim brumin tjetër? Jo, mos e mërë, s'ka nevojnë. Të janë edhe të mdhaja. Jo, nuk hapet ajo, është në rrëpë. Po, pra, sa për të mbushur një racion? Një racion. A ty të dalin e sigur të edhe dy të tjera. Dali këto dy? Po, po e mblodhe mirë. Ndërko, të mos unë basi pas i herë vëmondjen edhe nga gërsheti ynë, në nëmoj do presë gërshetin, do luftoj partizanë se si është aja kënga, gërsheti me choco krem dhe me pecë foliat dhe sigurisht edhe me lajthi, është shumë i mirë dhe është duke u bërë. Unë mendoj që për pak minuta do jetë gati dhe do keni mundësi për ta parë të përfunduar si recetë. Ndërkohë që përbëjmë edhe tortelinit. Ta hapë më shumë. Të timoj? Jo, më po e hapë. Të bësht edhe një të pak tërë. Se supat me tortelini kanë shumë pak tortelini. Ja, thash edhe një ose, jo, një jo, dy ose tre. Ja, dori dhe një. Po. Dhe jam i sigurt, Florenca Reqi, urdhro, që po ta mbledhim atë, e nxjerrim edhe një. E nxjerrim edhe një. E bëj unë. E bën ti, hajde, bëj, Alban. Ne kemi brumë prapë, se e bëm. Problemi është që pse ta qojmë dëmë, se helbete duhet për dorë. Në kuzhinë asgjë nuk qojtë dëmë. Qëfar arome. Ishte mishi, Alban, ishte shumë i mirë. E bashkoni, e lidhni bashkë dhe... Dhe shpresoj të kemë bledhë mirë. Mirë e kemë bledhë mirë. Ha, bëj Alban ti. E hapim.
të bëj dhe unë një tortellini në jetë. Dhe më thonë, që ke bërë në jetë? Tortellini. Bëra një copë, thuaj. Kam bërë tortellini. Ato të dyja u bën? Pa tjetër. Ja e hapim pitën majhë sa mundemi, sa të ne hapim mundësi edhe brumi, që ta bëjmë edhe një del këtu. Po, jo, e bëjmë atë formën tjetër, jo të katrore. Që të shiroshti, nuk ka rëndësi. Po, bëjmë e bëjmë. Ja, u bëra me mjau. Po, s'ka gjë, s'ka gjë. Tani po ta mbledhim brumi, del edhe një. E rëndësish më është që mos nisemi për tortellinit nga dali ravioli. Se në fund të fundit makaron për makaron. Po, makaron e mbushur për makaron. Vetëm forma i ndryshon, asgjë tjetër. Vetëm tortellini. Ja dhe tortellini. Jo, jo, dhe do t'ja bëj kështu. Si t'ja bësh? Me këtë tjetërën. Me tjetërën dhe bësh të rënë? Po, po. Ok. Unë them. Po, unë them. Pas rezultatit që ne po bëjmë sot, që është një katrore, një mbushur, rëmbullak e tjere tjetë, themi makaronat e mbushura. Mose vëmë emrin, as tortellini, as ravioli. Mirë, mirë. Emra ka plot dhe nuk vehen kot, do ketë në një ngjarje, në një histori. Kotë s'pyje shumë. Po pra? Mi tani kam një pyeti tjetë shumë konkrete. Po. Me këtë mishin që të bëjmë. Të qofte, të skuqim. Qofte speciale, të jedhim pak buk të thërmuar, të jedhim pak buk të thërmuar, edhe... Qiko, se ne bëjmë shumë shaka në program, besoj e keni kuptuar tashmë, dhe her pasere, ju e dini shumë që nuk ka zjërë rastësore këtu, por her pasere preferojmë që të bëjmë shumë shaka edhe të tregojmë format më originale dhe më normale të bërjes së recetave. Këtë më t'i bëni edhe unë shpin. Në fund fundi qëllimi programit kjo është. Të realizoni receta si shpi. Po, po, janë bërë këto? Janë bërë. Po, po, dollën si për, ja? Po, po, po dollën si për faqe. Po, pra, janë të bërë. Më falë tani. Po. Po, kjo kujë. U, hi dhe këtu. Ha, mërë, Alban. Se u të po, mi haron ti mua. Ha, hi dhe, hi dhe. Jo, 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 dashë, mi afton. Vera kuqe. Po. Po, mi haron produktet, që ke sot ti? Laj thit të ke para, vera të ke dyta. Unë e di që ke pas po e them. E, di, mos e thuaj. Ja, ja. Ti largojmë të tani pjesën tjetër? Po. Të jenë dhe? Iqi. Atëherë, se jemi edhe drejtë fundit në fakt të recetave. Këtu vetëm dy do hedhë unë, Alban. Sa të duash ti? E? Vetëm dy. Të hedhë lëngun tani. Po hidhja të rëmbullaktat më mirë. Të hedhë atë? Apo rëmbullaktat kemi. Po mirë. Po se tortellini. Ma largo dhe këtë të lutem pak, Alban. Këtë largoj, maja patë. Merë këtë. Këtë. Po. Këtë, atë, hajde. Ishtë këtë, merë atë, vërë këtë. E qëkoni sa punë ka kuzhina, nuk është da që thjeshtë. Po jo, ne bëjmë shumë originale, nuk kemi pse... Jo, jo, po është komplikuar. Atëherë, do fillojmë tani me që jemi drejtë fundit, ju bëjmë një rezume të recetave tona, duke u ndalur fillimisht tek makaronat e mbushura me lëngë. Kjo u bë, shikoj pak. Po, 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 u bë, u bë. E fikim, e shuajmë. Po. Zjarin dhe nxjerrim. Po. Edhe aroma ka filluar të dalë. Ja të keni tortellinit e fresta me mish. Ne kemi quar të tortellini, ka dhe tortellini. Aty i bëmë edhe në formën e raviolit. Pra praktikisht mund t'i bëni si të doni ju, se në fund fundit makaronat e mbushura janë. Për brumin, 100 gram miell, një vezë dhe krip. Ndërkohë për mbushjen, një karot, një qep, një dek selino, 100 gram mish i grirë ose i prerë, më sakt, vere kuqe, një vezë dhe djath kat shkaval. Ka që duhet për të realizuar këtë recet? Një vezë është tepër aty. Apo e ke futur, ka patur vezë në lëngë? Veza ka qënë për të hedhur tek supa, më kuptoj? A, okej. Për të hedhur tek supa. Ja të ke kemi. Po. Shumë e mirë është bërë. Shumë e mirë është bërë. Ti edhim pak piper kësajtë? Po. Kaq. Prerjet mund t'i bëni më të vogla, sigurisht të brumit, ne i bëm pak më të vaja. Ma largo pak të... Tavën. Tavën.
Sa është ora? Mirë, jemi e 54. Dhe... Dhe është e copë? Jo, jo. Pse më radhëm? Jo, me më pasi parë në barë, kërti më iku gjithë logika e programit. Pse më rja këtë këtu që është këputër? Jo, nuk e dua. Po provojnë qitë. Nuk e dua, ma nuk e dua. Provojnë qitë. Po nuk e dua, po pse? Haje vetë. Po pse se shef? Haje vetë, s'ke ngërë asë jërë në ekran ti. Ja. Ma pra, ha. Ha ti për herë partë në ekran, po kush të shef, thua ti. Po pra. E shofin tortën, s'ka gjë. S'ka gjë. Mirë atë herë, të dashur miqtë mi. Ai mirë që është bërë Alban, a. Ma Florenca. Ej, sa i mirë që është bërë Alban. E bërë speciale. Jo me jo se nuk është gjë, jo. Nuk është gjë, jo. O saj mi e ka dalë, e me thotë të tre. Po pse këtë e kohën andej kërë shikon? Koha pak është problemi, tani, se nga që... Po vuaj, jam në vuaj tje. Shiko, është shumë e vështirë. Të kesh një gjë kaq të mirë për para dhe të mos e hash dorë. Gjithë se si, jepë më një grafikën me tre produkte, se është një shumë e thjeshtë, dhe Florenca bën rezumen nga e para, edhe të kësaj, edhe të recetës të dytë. Jepë një grafikën e gërshetit me choco krem, një 5 foliat do ju duhet, 200 gram choco krem, dhe 200 gram lajthi të thërmuara, dhe ju premtoj që do jetë një recetë e cila do t'ju knaqë, sepse në fund fundit ka shumë pak përbërës, por ama kombinohen shumë mirë me njëra tjetërën. Si e kemi realizuar, Florencë? Thjesht ka marrë një petë sfoliat, që e thash dhe më parë, petën sfoliat, ju mund të bëni dhe vetë, mund të bleni dhe gati. E hapim petën sfoliat, dhe si për i shtrojmë choco kremin, të cilin duhet të kemi të nxirë nga frigoriferi, të jetë në një temperaturë, ambient të jashtëm, që a i të hapet thjesht dhe shumë kolaj në petën sfoliat. Pas i e shtrojmë tek peta sfoliat, në mënyrën si të dëshëronin, që ofse doni të ambushni komplet, që ofse doni të ambushni me pjesë, pasaj si për hidhni lajthia, të cilat i kemi coptuar. Nuk duhet të coptohen lajthijat të bëhen si miell, duhet të jenë të copëzuara dhe i vendosni si për choco kremit, pasta e mblidhni në formë roleje në anën e gjatë të petës foliat, mbështilni një formë roleje të rumbullakët dhe pasta e ndajni këtë roleje në mes, duke bërë dy pjesë të cila do t'i bashkoni në formën e gërshetit. Dhe pasi i keni bashkuar, blidheni përsëri gërshetit në formë rrethore dhe nxirni këtë formë që kam realizuar unë këtu dhe piqeni në temperaturën 180 gradë për 10-15 minuta. Kaq. Po. Dhe rezultati është evident dhe i dukshëm. Më jepni edhe një herë grafikën e ditës së sotme për recetën e dytë. Shkojmë pak të shohim pra për tortellinit e kemi ne, në fakt kemi bërë tortellini, po kemi bërë dhe ravioli për të ulëtsuar punën në base. Unë do t'i quaj makaronat të mbushura. Ju duhet për të realizuar këtë recet për brumin 100 gram miell, një vezë dhe pak kri. Pasta e përmbushen një karot, një qep, një degë selino, 100 gram ish i grirë, vere kuqe, një vezë që nuk e di se ku është, dhe djatë ka shkavallë. Ka që duhet për të realizuar këtë recetë, ta shpikojmë? Po, për të bërë brumin, do merë një 100 gram miell, si që thamë, edhe një kokër vezë. Në varsit të vezës, mund të shtoni ose të hiqni pak miell. Do të shikoni se si ju realizohet juve brumi, që tjetë një brumë që ju mund të hapni pastaj me pecë, ose në qofë se keni makineri, e kaloni në makinerin që bëhet peta e makaronave, ose peta e këtyre tortellinive. Tortellinit me raviolin janë njësoj, si që thot Albani, në brumë. Pastaj, ndryshon forma. Merni një formë, si të dëshëroni ju, vendoseni në petën që keni hapur, dhe do përgatisni ndërkohë mbushjen. Mbushja ka mish, ka selino, ka qep edhe karot. Do t'i zjeni dhe do t'i kaloni pastaj një mikser që të realizoni një mbushje që tjetë në formën e qofteve, e mbushjes që bëjmë në qofte, dhe do t'merni pakës nga kjo dhe do t'vendoseni në formën që keni prerë tortellinin ose raviolin, e mbështilni mirë e mirë duke i mbyllur anët, sepse anët nuk duhet të hapen se na del mbushja, dhe vendoseni për t'i zjerë në tengjeren ku kemi zjerë zarzavatet edhe mishin. Dhe sigurisht, lëngun do të ruani dhe vezën që thot Albani ku do të afusim, do të rihnim dhe do të hidhnim në lëngë.
Unë nuk e hodha, por Albani na i kujtoj. Jo, do e kujtoj se zbën, se kur e kam në grafik, kur e kam në grafikun, ku vajti veza, ta tim ku është veza. Mirë, me Florentën në mbyllim tu pjesën e gatimit për ditën e sotme, sigurisht do shihemi nesër prapë, ndërko të lumë shinduar Florentë, faleminderit. Do shihemi sërish nesër prapë, ndërko ne do të shkëputemi tani për publicitet, sa është ora? Shumë. Reklama, pas taj rikthemi, jemi të këndi i bisedave, kemi miq me të cilët do të bisedojmë ditën e sotme. Ju premtoj që do jenë super intervista. Vetëm pas pak.